Këshillin e sigurisë organizatës së kombëve të bashkuara. Për herë të parë, presidenti i vendit, Volodymyr Zelensky, ishte i pranishëm në sallën e këshillit të sigurimit. Dhe nga ana tjetër ka pasur edhe një ngjarje apo më tepër deklaratë apo qëndrim interesant të Polonisë, e cila ka qenë nga shtetet që e kanë mbështetur që në fillim ushtarakisht Ukrainën, pra që në fillim të konfliktit. Ai deklaroi se nuk do ta mbështesë më ushtarakisht dhe se kanë vërmend aktualisht që të financojë në forcimin e ushtrisë së saj. Nëse kjo është një deklaratë e një anshme e shtetit polak apo ka të bëjë me një situatë më të gjerë problematike sa i takon një lodhje të europianëve dhe të amerikanëve për shkak të financimit të vazhdueshëm prej disa muajsh të konfliktit në Ukrainë, këtë nuk e dim, por sigurisht do ta sqarojmë me të ftuarin e radhës në vim në syrin e botës. Do shkojmë më pas në Kanada ku që prej datës 20 shtator prej disa ditësh në qytetet kryesore të vendit po ndodh një demonstratë e madhe e prindërve dhe e fëmijëve kundër një agjende e cila ka vite që është zyrtarizuar në shkollat e vendit, por aktualisht ka arritur një pik kulmore. Se për çfarë bëhet fjalë sigurisht, këtë do ta shohim në vijim të syrit të botës. Do të shkojmë padyshim edhe në kontin e Shteteve Bashkuara të Amerikës me Nikola Kellin, do të flasim për sondazhet e fundit në garën presidenciale nga e majta dhe nga e djathta, do të flasim për problemet në familjen Biden, do të flasim për ekonominë e vendit, dhe duke qenë se jemi edhe vetë media, nuk mund të lëmë më njëan edhe një ngjarje shumë të rëndësishme, bëhet fjalë për largimin nga perandoria mediatike pas 70 ditësh e 92 vjeçarit Rupert Murdoch. Ai ngriti një perandori të jashtëzakonshme mediatike që u shndrua në një pushtet jo vetëm politik, por dhe ekonomik, edhe pse pati kundërshti. Emer i biri Foxin dhe News Corporation dhe me mbylljen e një epoke fillon një epoke re. Për këtë të tjera do të flasim në syrin e botës. Ditën e mërkur, kryeministri i Polonisë, Mateusz Mazowiecki, deklaroi se nuk do të vazhdonte më të ndihmonte ushtarakisht Ukrainën dhe se ka ndërmend që të financoj ushtrinë vendase. Kemi aktualisht një konflikt që ka lindur për mes të dy vendeve, dikur aleate të ngushta, jo se nuk janë edhe sot e kësaj dite, por ka dy çështje për cilat ato po argumentojnë dhe po përplasen njëra me tjetrën. Është çështja e grurit, është edhe çështja e armëve. Por si filloi kjo histori dhe sa do të ndikojë në luftën në Ukrainë? Për këtë dhe për çështjet e tjera do të flasim me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, Ledion Kristafi. Është kënaqësi që të kam në syrin e botës, Ledion. Kënaqësi edhe për mua. Atëre, si ta marrim këtë deklaratën e kryeministrit polak? Cili është thelbi i këtij konflikti, sfondi ai i grurit dhe a ka një lloj lodhjeje ekonomike dhe financiare nga ana e Polonisë, por edhe në sfond më të gjerë nga ana e gjithë atyre shteteve që deri tani e mbështesin financiarisht Ukrainën? Polonia ka një interes të madh në atë që është duke ndodhur në Ukrainë, sepse interesi më i madh i Polonisë është dobësimi i Rusisë. Një rrethë një armik historik i saj, por ajo që ka ndodhur në them ka të bëjë me faktin që politika jashtë me Ukrainës ose vetë udhëheqësit e Ukrainës duke përfshirë Zelenskin, ministrin e jashtëm Dmytro Kuleba, kanë filluar të marrin një qëndrim në kuptimin që mendojnë se interesi tyre, interesi i Ukrainës, interesi i luftës është interesi kryesor që duhet të ndjekin të gjitha shtetet që janë duke i mbështetur. Këtë gjë sigurisht nuk e ka përkrahur Polonia dhe ka filluar nga çështja e grurit, por thelbi është pikërisht ky, në kuptimin që Polonia mendon që interesi i saj kombëtar vjen i pari, në rastin e grurit është mbrojtja e fermerëve polak dhe pastaj importi i grurit Ukrainës, ndërkohë që Ukraina mendon se interesi luftës ndihmë ndaj Ukrainës, është ajo që duhet të vijë përtej dhe interesave të Polonisë apo të vendeve të tjera. Pra është një le të themi përplasje që shkon përtej grurit, shkoi tek mënyra se si Ukraina po është rishe vetë në një farë mënyrë në gjithë politikën ndërkombëtare europiane dhe ndaj aratëve të vet, ndërkohë që para luftës ishte një shtet le të themi deri diku i parëndësishëm në këndvështrimin e tyre. Sot në sytë e Ukrainës vetë, në sytë e Zelenskit dhe të tjerëve, mendon se është numri ose është çështja kryesore në arenën ndërkombëtare, duhet mbështetur me çdo kusht. Ky është problemi kryesor që Polonia dhe vendet e tjera mendojnë që mbështetja ndaj Ukrainës vjen pasi të jetë siguruar interesat e tyre kombëtare, jo duke te kaluar interesat e tyre kombëtare. Unë mendoj që kjo është një përplasje momentale, por varet shumë se çfarë do të bëjnë në vazhdim Ukraina. Ka pasur një përpjekje për ta hedhur në gjyq në gjykatën ndërkombëtare Polonin, gjë që është një përpjekje sigurisht absurde sepse nuk mund të imponosh një shteti tjetër të marrë me çdo kusht grurin tënd kur kjo mbetet një zgjedhje lirë nëse e merr apo jo. Por thelbi i asaj që do ndodhë le të themi në të ardhmen varet mbi gjithë nga Ukraina, se do vazhdojmë me këtë lloj qasje duke i treguar vendeve që mbështesin që të shkojnë për te interesit tyre kombëtar, dhe të mbështesin Ukrainën me çdo kusht, apo do të vazhdojë të ketë një ose do kthej rrugën të ketë një qasje le të themi më bashkëpunuese, më realiste,
sepse kjo është diçka që i mungon politikës jashtme Ukrainës pas fillimit të luftës, por sidomos pas mbështetjes shumë të madhe që kanë marrë nga vendet perëndimore, ka filluar të humbasi dhe tem një lloj qasje realiste me në lidhje me realitetin, me atë çfarë pritet prej saj, me atë çfarë mund të marrë prej vendeve perëndimore. Kështu që mbetet mbi të gjitha çfarë bëj Ukraina në vazhdim, mendoj që qëndrimi i Polonisë në këtë rast është drejt, sigurisht, sepse është interesi kombëtar që vjen i pari, pastaj mbështetja ndaj Ukrainës dhe Polonia ka dhënë një mbështetje jashtëzakonshme për Ukrainën, absolutisht. Interesat kombëtare ekzistonin edhe në momentin kur filloi konflikti, edhe siç e thash më parë, Polonia ka qenë një ndër vendet e para që jo vetëm e kam shtetur, por u bëri thirrje edhe vendeve të tjera që të ndiqnin shembullin e saj. Ndërkohë që në Poloni ka edhe zgjedhje në 15 tetor dhe dihet që ndoshta pakënaqësia e fermerëve që përbën një pjesë të madhe të ekonomisë apo edhe të mbështetësve të partive politike nuk janë të kënaqur nga heqja e embargos për Ukrainën. Në lidhje me Poloninë, por edhe me vende të tjera, si mendoni që do të reagojnë ndërkohë që Ukraina duhet ishte në një farë mënyrë mirënjohëse, por ata tani po shohin nga interesat e veta kombëtare dhe si mendoni se do të jetë kjo lloj qasje në të ardhmen? Kjo ka lidhje sigurisht edhe me zgjedhjet, sepse fermerët polak votojnë i mas të madhe parti që është në pushtet, Partinë Konservatore, dhe në një farë mënyrë partia është duke mbrojtur interesat e veta para zgjedhjeve. Ka diçka që unë nuk mendoj që Polonia vetë si shtet është lodhur me Ukrainën ose me atë që është duke ndodhur në Ukrainë, por me sa kam parë në mediat polake, një pjesë e popullsisë duket se në një farë mënyrë është jo se është lodhur me Ukrainën, por ka filluar të kuptojë që ndoshta Ukraina nuk e fiton dot luftën. Dhe kjo është një gjë që vlen jo vetëm për Poloninë, por vlen edhe për një pjesë të Gjermanisë, dhe aty ka një lëvizje popullore, një mbështetje ndaj partive që janë le të themi kundër luftës ose kundër ose pro idesë arritjes së një marrëveshje përfundimtare me Ukrainës dhe Rusisë. Pra edhe kjo është një faktor shumë i rëndësishëm në këtë këndvështrim që dal nga dal dhe për shkak të ofensivës, ndoshta një pjesë e popullsisë polake, një pjesë e popullsisë europiane ka filluar të kuptojë që pavarësisht ndihmave shumë të mëdha që janë dhënë nga perëndimi dhe pavarësisht mbështetjes, ndoshta Ukraina më ka shumë të vështirë le të themi të kthej atë që është duke ndodhur në fushën e betejës, dhe kjo duhet parë edhe në vazhdim në tetor me fundin e pritshëm të ofensivës, si do të jetë reagimi nga popullata qoftë polake qoftë tjerë. Por në këtë rast interesi kombëtar sigurisht ka qenë që në fillim të luftës, por vjen një moment që le të themi kërkesat ndoshta mund të jenë tepruara. Kjo është ajo që ka bërë pas herë Ukraina, që ka kërkuar diçka të tepruar që ndoshta edhe perëndimi ose vende të tjera nuk mund ta japin. Dhe perëndimi qoftë Polonia është duke bërë maksimumin e mundshëm, duhet të thënë maksimumin e mundshëm për të mbështetur Ukrainën në këtë rast. Unë do t'i referohesha edhe rastit të Gjermanisë. Ka pasur një sondazh së fundit të RTL-s, televizionit të RTL, në lidhje me cilat janë forcat politike më in të momentit, dhe partia e djathtë AfD ka dalë në vendin e dytë, biles ka dalë edhe SPD-a në vendin e tretë. Është një ndryshim i jashtëzakonshëm ky. Ndërkohë që është duke përjetuar edhe një recesion, edhe pse jo të fortë, një recesion, një situatë ekonomike jo të mirë. A pritet edhe në Gjermani që pikrisht ky presion, jo vetëm nga sa i takon çështjeve ekonomike, por edhe ndoshta fluksi i refugjatëve ukrainës të krijojë një situatë që do të çojë një ndryshim të politikave deri tanishme të Gjermanisë ndaj Ukrainës? Ngritja e AfD-s Alternative für Deutschland në Gjermani ka lidhje mbi të gjitha me emigrantët, po jo me emigrantët ukrainës, me emigrantët jashtë Europës në përgjithësi. Me atë krizë ka filluar që në vitin 2015 që vazhdon dhe sot. Por ka dhe një pjesë e tyre që pjesë e popullsisë që e mbështesin AFD-n pikërisht për shkak të kundërshtimit që bën ndaj luftës, më mirë mbështetjet që kanë ndaj një marrëveshje përfundimtare mes Ukrainës dhe me Rusisë. Për momentin nuk mendoj se Gjermania mund ndryshojë politikën, madje përkundërsisht shndruar në shtetin që po mbështet më shumë ushtarakisht Ukrainën, sasi armatimeve që ka dërguar është e kosëndërrueshme dhe është mbështeti numër 1 në Europë. Por siç thash, në rast të Polonisë, ajo që kanë vënë edhe në Gjermani ka një pjesë të popullsisë në sondazhet që kanë parë, ka filluar pikërisht datat mendojnë që ndoshta Ukraina nuk e fiton dot luftën, dhe vazhdimi i dhënies armatimeve, vazhdimi i luftës nga qoftë nga ana Ukrainës, është e pakuptimt, në kuptimin që janë gjithmonë më shumë popullsia për një marrëveshje përfundimtare mes
mes Ukrainës dhe Rusis, por lidhje me ngritjen e AFD-s ka një që duhet parë si do të jetë në vazhdim, sepse ka momente caktuara, probleme me refugjatët ose çështja e luftës, të cilat AFD-ja her pas here ngrihet në sondazhe, por pastaj kur vjen momenti i zgjedhjeve bie përsëri në ose me një rezultat shumë pak se pritshmëritë kishin nga sondazhet. Ndodhë dhe mërpare momentet caktuara ku ka probleme me emigracionin, ku ka probleme me luftrat, cilat marrë AFD-ja me një mbështetje cila është momentale. Ndërkohë që ku vjen momenti i zgjedhjeve përsëri, ulet më pak se pritshmëritë që ishin në sondazhe. Ky është një moment siç duket ku po mundon të shfrytëzoj pikërisht të momentin e emigracionit, momentin e luftës në Ukrainë për të rritur sondazhet, është bërë partia e dytë më e madhe sipas gjithë sondazheve që kanë parë pak në 8 muajt e fundit në Gjermani, por duhet parë se çfarë ndodhi kur të janë zgjedhjet. Në këtë moment nuk mendoj që Gjermania ka një mundësi për të ndryshuar politikën e saj ndaj Ukrainës, po ndjek me bindje, le të themi, me vëmendje gjithë politikën amerikane ndaj Ukrainës dhe është ndryshuar pa diskutim në një shtetin numër 1 në Europë për përkrahjen që jep ndaj Ukrainës. Do po flasim pak për atë çfarë është duke ndodhur aktualisht në terren, sepse ndoshta diplomacia e ka anashkaluar atë që po ndodh në terren. Ka pasur një lajm ditën e premte që Ukraina ka goditur me sukses komandën e flotës ruse në detin e zi në Sevastopol në Krime. Përveç kësaj, nëse është e vërtetë apo jo dhe cila është kjo situatë, çfarë ka pasur këtë javë nga fronti i luftës? Këtë javë në një farë mënyrë le të themi që fronti ka ngecur aty ku ka qenë para pak kohësh, në sëmos pjesa jugore ushtria Ukrainës ka ngecur në një fshat që quhet Verbovje, është mundohet të kaloj vijën e parë mbrojtëse ruse, sepse aty është vija e parë vërtet mbrojtëse ruse, sepse deri tani ka kaluar ato që quhen paravije, le të themi në anglisht quhen screening në raste të tilla. Ka patur një sukses të vogël ushtria ukrainase në rrethinat e Bakhmutit, është arritur të marrë një pjesë të një rrethinë që quhet Klishevka, por në pjesë të tjera nuk ka pasur asnjë ndryshim, por në tërësi në 4 muaj ofensivë ukrainase që nga fillimi i qershorit, Ukraina ka rimarrë gjithsej rreth 500 kilometra katror, që është shumë pak në krahasim me rreth 90.000 kilometra katror që ushtria ruse mban të pushtuar në Ukrainë përtej Krimes. Dhe në përgjithësi ushtria ukrainase ka ngecur në një farë mënyrë në ditët e fundit për shkak të fortifikime shumë të mëdha ruse dhe ka pasur vështirësi të mëdha për të arritur qoftë edhe linjën e parë mbrojtëse ruse. Por në këtë moment Ukraina ka ngecur në atë që thash fshatin quhet Verbovje, i cili nga pika nisës e ofensivës është rreth 10 kilometra. Para parë në këtë këndvështrim, në 4 muaj ofensivë, Ukraina maksimumi, pika më e madhe ku ka përparuar është rreth 10 kilometra. Pra, është një përparim shumë i vogël i parë në këndvështrimin e një sipërfaqe rreth 90.000 kilometra katror, thashë që Rusia kanë në Ukrainë. Ato që ndodhin në detin e zi janë përpjekje të vazhdueshme, qoftë me dron, ose me mjete të tjera për të krijuar, le të themi, kaos më shumë në përpadhjen ruse sesa për të arritur në një qëllim të caktuar objektiv ushtarak. Ku mendon në disa raste mendoj që ukrainasit kanë shpërdoruar mundësitë e tyre, kanë shpërdoruar dhe jetë njerëzore dhe amatime për të arritur qëllime shumë të vogla, tepër në që ishte bën PR-i, le të themi, marrëdhënë publiku ose reklamës në të luftës që pëndonë, sa qëllime të vërteta ushtarake. Por në këto moment, duke se ofensiva është duke shkuar drejt fundit. Ndërkohë, ne folëm për ndihmat e mëdha financiare në trajnime edhe ndihmat në pajisje ushtarake që janë dhënë Ukrainës nga vendet e Europës Perëndimore dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vazhdojnë të jepen në vijim. Kemi edhe në Kongresin Amerikan një, le të themi, diskutim goxha të ashpër tani për 20 miliardë e radhës që ka kërkuar Zelenski përveç 50 miliardë të tjetër që ai e ka marr para disa muajsh. Tani një pyetje krejt naive dhe që vjen natyrshëm. Gjithë ky furnizim me armë, gjithë ky arsenal i madh financiar, ndihmë në PR, propagandë etj etj. Si shpjegohet që situata në vijën e frontit është e tillë dhe madje Shtetet Perëndimore, siç e tha dhe ju, në një farë mënyrë nuhasin edhe një lloj përfundimi të konfliktit, ndoshta me një fitore ose le të themi një diçka pozitive në anën e rusëve. Si ka mundësi që gjithë ky arsenal dhe situata ka qenë e tillë dhe është e tillë në terren?
Problemi është sepse Rusia ka krijuar fortifikime më të mëdha që bota ka parë që nga fundi i luftës së dytë botërore. Dhe u mendoj që vetëm Ukraina me të gjithë furnizimet që ka marrë, por çdo ushtri, qoftë amerikane, qoftë gjermane, franceze, do të ishte përballë një fortifikime dhe kjo do ta kishte një vështirësi shumë të madhe. Ky është një problem kryesor që i asaj që është duke ndodhur në Ukrainë, që Ukraina si vetë lajmëruar një ofensivë për 7 muaj më radhë, ndërkohë që kundërshtarët në këtë rast rusët po mobilizoshën dhe përgatitën për 7 muaj më radhë dhe kanë krijuar një fortifikime që janë vërtet jashtëzakonshme dhe që unë nuk mendoj se ishte naive nga ana e Ukrainës vetë mendonin se mund qoftë për ndihmove të mendonin se mund të çanin vijat e para siç ndodhi në Kharkiv në vjeshtë vitin e kaluar ku nuk kishte asnjë fortifikim, do të thonë. Dhe ky është problemi kryesor thash. Dhe unë mendoj se ka arritur një pikë qoftë perëndimi se mos perëndimi po fillon të kuptoj që çfarë do lloji armatimi të dërgohet në Ukrainë, Ukraina nuk do arrijë në një sukses të madh në fushën e betejës, mund të piqet prapë të bëjë të një gjë vitin tjetër me mira të vrarë dhe me armatime të sjella nga perëndimi, por problemi kryesor është i fortifikimet ruse janë të nivelit që bota ka parë për herë të fundit në luftën e dytë botërore. Dhe pa diskutim, çdo ushtri përballë atyre fortifikimeve do të kishte shumë të vështirë. Jo ushtria ukrainase që ka një vit e gjysmë në luftë dhe që le të themi është e dërmuar nga lufta, me humbje të jashtëzakonshme njerëzore qoftë dhe ushtarake. Dhe sigurisht perëndimi Amerika do të vazhdojë ta mbështesë Ukrainën deri në pikën ku Ukraina thotë që nuk mund lufton dot më, sepse perëndimi ka marrë një zotim për ta mbështetur dhe për të dobësuar në një farë mënyrë mënyrë rusin. Por ajo që kam parë shpesh edhe në mediat perëndimore, në mediat amerikane, është pikërisht kjo që dal nga dal po fillojnë të kuptojnë që Ukraina e ka të vështirë të fitojë këtë luftë, sepse Ukraina në thash në 4 muaj ofensiv nuk ka arritur ende as vijën e parë fortifikuese ruse. Jo më të çaj vijën e parë fortifikuese ruse. Dhe nëse nuk ka arritur të ketë një çarje, le të themi, në këto vije fortifikuese në 4 muaj luftime dhe në 4 muaj sulme të vazhdueshme ndaj ushtrisë ruse, unë mendoj që ka rreth 2 javë, ndoshta 3 javë kohë para se të fillojnë shirat dhe dimri në Ukrainë për të arritur rezultate të caktuar. Dhe ndoshta në përfundim të ofensivës do ndoshta nga perëndimi do të fillojmë të shohim një lloj trysmie ndaj Ukrainës për të arritur një marrëveshje realiste me Rusin për të kuptuar që realizmi është pikërisht ky. Nëse nuk arrin dot të rikthesh tokat që Rusia ka pushtuar, atëherë është e kotë vazhdosh përpiqesh të bësh çdo ditë një gjë dhe të marrësh të presësh rezultate të tjera. Ledion, ishte shumë kënaqësi që ju pata në Syrin e Botës si gjithmonë. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe për mua. Në Kanada dhe do të flasim për një çështje shumë të rëndësishme që ka të bëjë me fëmijët, me të ardhmen, me familjen. Që prej datës 20 shtator, qindra mira prindër dhe fëmijë kanë dalë nëpër rrugët e qyteteve kryesore të Kanadas kundër asaj që ata e konsiderojnë si ideologji radikale gjinore në shkolla. Çfarë po ndodh aktualisht dhe cili është sfondi i kësaj që po ndodh? A jemi në një pikë vlimi të një fenomeni që duket një pjesë e familjeve e prindërve kanadez nuk e durojnë dot më përderisa janë të detyruar të marrin rrugët në një protestë masive që zgjat që prej disa ditësh dhe që quhet 1 milion për fëmijët. Un kam nderin të kem për herë të parë në Syrin e Botës zotin Arjan Stratoberda. Ai është një shqiptar që e do shumë protestën, ka brenda vete shpirtin e revoltës, ka qenë edhe dhjetorist, duket që nuk e ka ulur tempin, ritmin, por edhe në Kanada ka marr pjesë disa herë në protesta dhe në angazhime si aktivist për çështje të ndryshme. E ka ndjekur nga afër edhe këtë protestë të fundit, por më tepër që ka dhe bashkëshorten e vet arsimtare dhe është më në rëndësi të çështet. Përshëndetje dhe kënaqësi që kam zoti Stratoberda në Syrin e Botës. Përshëndetje, kënaqësia është e imja. Atëherë ta sqarojm pak. Unë thash shumë pak në lidhje me këtë protestë, e cila në fakt është shumë e madhe dhe po zgjat që prej disa ditësh. Mund të më thuash për çfarë konkretisht bëhet fjalë? Kjo është një protestë e organizuar nga prindër, e organizuar nga komuniteti musliman, ku në këtë protestë përfshihet komuniteti katolik, komuniteti krishter dhe shumë prindër, do me thënë që janë kundra agendës të kësaj qeverie ose kundra agendës globaliste në lidhje me edukimin e fëmijëve. Ka ardhur një pikë që
ne duhet të reagojmë, ne nuk duhet të presim më që fëmijët tanë të kontrollohen dhe të edukohen në mënyrë të gabuar. Për mendimin ton, është një mënyrë shumë e gabuar nga kjo agendë globaliste dhe sidomos nga kjo qeveri këtu në Kanada, nga qeveria e Trudeau. Po, tani që ta bëjmë pak praktike dhe të thjesht shpjegimin. Zonja juaj është arsimtare, sigurisht ajo ndodhet në klasa, me nxënës, etj, etj, dhe është shumë afër këtij fenomeni. A mund të më thuash, një fëmijë në Kanada shkon në një shkollë dhe me çfarë përballet aty që nuk u pëlqen prindërve? Çfarë ka ndodhur? Një, për shembull, një fëmijë në klasë të dytë. Po. Një fëmijë në klasë të dytë është në moshën 7 vjeç, 7 vjet e gjysmë. Mm-hmm. Në kurrikulumin e bordit të edukimit të shkollës, ata kanë futur ligje, nene, rregulla që ky fëmijë në moshën 7 vjeçare e gjysmë ka të drejtë të ndrojë emrin, ka të drejtë të ndrojë gjinin, ashtu si që ndihet ai. Mm-hmm. Në momentin që shkon në shkollë, nga vajzë i duket betja, mendon se është djalë dhe mund të ndrojë gjinin. Dhe më e keqja e të gjithave, më e liga, më e papëlqyeshmja është sepse këtë ai duhet ta bëjë pa u thënë prindërit. Do me thënë, prindrit nuk duhet të binë se çfarë ndodh në klasë. Nuk duhet të dinë se çfarë mendime ka ky fëmijë. Dhe ky fëmijë edukohet, mësohet, i nxirren programe, i nxirren libra, i nxirren revista, thirret psikologu të flasë me atë dhe i ndalohet kanë firmosur fëmijët që të mos u tregojnë prindërve. Do me thënë, çdo gjë të bëhet i jashtë dijenisë së prindërve. Kjo është ajo që i vuri e mbushi kupën, ku si që themi ne që nuk mban më ujë pilati. Do me thënë, një fëmijë kur shkon në shkollë, si pas mendimit tim dhe të gjithë atyre që janë në protest, unë kur e dërgoj vajzën time në shkollë, unë dua që ajo të mësojë çfarë është për të mësuar në shkollë. Në shkollë mësohet edukata, në shkollë mësohet si të respektosh prindrit, në shkollë mësohet si të respektosh mësuesen, në shkollë mësohet si të respektosh të moshuar, në shkollë mësohet si të respektosh shokët, shoqet, në shkollë mësohet histori, mësohet gjeografi dhe lëndët dhe çfarë është për të mësuar në shkollë. Unë nuk e çoj vajzën time në shkollë të mësojë se si bëhet seks. Kjo është skandaloze për mua. Edhe për më tepër në një moshë të mitur. O flas në klasë të dytë. Po flas, ata, shiko, kjo është një agjendë që ka nisur 20 vjet përpara, të paktën 20 vjet që dim neve. Nusja ime ishte në edukatore në Kopësh në atë kohë, dhe që në Kopësh ishin të detyruar që të vendosnin në vendet të dukshme llojet e familjeve. Që në Kopësh, mendoj një fëmijë që le të çerdhe dhe shkon në Kopësh, dhe ai duhet të mësoj llojet e familjeve, të cilat janë burr me burr, grua me grua, një grua vetëm, një burr vetëm. Shqyqy që sa rritën, do me tenë që të nëzini dhe familje me qene, me mace, me kuaje, me... Dhe e nisën në këtë mënyrë, filluan, hajde mose, duhet të dinë, është për edukimin e tyre. E nisën me një flamur, i cili duhet të ngrihet në përshkolla, flamuri i tyre, dhe kemi arritur, po se ku do përfundojmë unë, nuk e di, në qoftë se ne nuk reagojmë, në qoftë se ne nuk flasim, ne do arrim, që unë nuk e imaginoj dot se ku mund të arrim, po përveç fotografive të familjes, të flamurit, që theshin një flamur, kanë të drejtat e tyre, kanë letiken, po nga flamuri, po arrim që fëmijët, vajzat dhe djemtë, të hynë në një banjë. Shikon ku arrin, të hynë në një banjë. A është reale kjo gjë, pra ndodh aktualisht? Po, pa tjetër që ndodh aktualisht. Në përshkolla e keni fjallin, apo në për institucionet tjera? Një djalë ndihet femër
dhe thoti që të hyjë në, në banjën e vajzave. Ne i dim dhe rastet edhe në Amerikë, edhe këtu edhe në përboti që shumë meshkuj po konkurojnë në përsporte me grupin e femrave dhe po, po marrin tituj dhe trofera që nuk i takon. Ata janë meshkuj. Megjithatë, kjo është domethënë në lidhje me sportin, po flasim për për njerëz të rritur, për adat, ndërsa këtu bëhet fjalë për fëmijë. Dhe çfarë kërkon kjo protestë? Kjo protestë kërkon ndalimin e këtij kësaj lloj mësimdhënie nëpër këto shkolla. Kanë futur libra. Kam putur libra në për biblioteka, kam putur libra në shkollë që ju tregohet me figura fëmijëve se si bëhet seks. Dhe ne që jemi në protestë, ne që dalim në për protestë, ne që jemi kundra, këta na quajnë mendje mbyllur, na quajnë të prapambetur. Kush janë këta? Këta që janë pro këtij programi. Ose si të ta them unë, po dalit me vjetorin e 90-s, janë akoma ata lloj komunistës që ishin pro emberit, pro diktaturës, pro rregullave të tyre, pro vendimeve të partisë. Ata janë edhe sot. Ata, fëmijët e tyre, janë akoma edhe sot që kërkojnë në këto lloj agendash. Me demek se janë të emancipuar, të civilizuar. Po shumë bukur, në qofë se ata duan këtë gjë, nuk i pengoj. Unë nuk pengoj asë njëri dhe nuk dua, nuk kam pun fare se qarë bëjnë ata me trupin e tyre dhe qarë duan të bëjnë ata. Unë kam problemin e fëmijës tim, që fëmija tim më shkoj në shkollë që të mësoj se si bëhet seks, po të shkoj në shkollë dhe të mësoj edukatën, të mësoj histori, gjeografin. Këta të emancipuarit e këtil, në qofë se duan, këta mund të shkojnë, kur mbaron shkolla, ti marrin fëmijë, të dhe një televizor të matë, në dhomën e tyre, të ulem familjarisht, a 2 nga 2, a 3 nga 3, a të tëresin dhe shok, ka online programe seksi dhe seksualiteti sa të duash. Dhe le t'i shikojnë, dhe në qëse si gjeni ndimoj edhe unë, ju qoj dhe unë atyre në një program të tilë, dhe ata mund t'i shikojnë këto programe, por në shpite e tyre, jo në klasa, jo në vende publike, kuja është dhe aji që do dhe aji që zdo. Unë nuk e qoj fëmijë në shkollë, për të mësuar që në klasë të dytë se si bëhet seks. Ky është problemi i tërë këtij komuniteti prindërish kaq të madh që është ngritur dhe po proteston. Është një protestë që ka filluar në datën 20 shtator, po vazhdon ditë pas dite. A presin, a ka një objektiv të qartë, a presin të arrin diçka, të përmbysin diçka, të ndryshojnë një lloj realiteti, apo është thjesht një shprehje e mendimit të tyre kundër kjo protestë? Shiko, protestat janë një gjëja me mirë që njerëzit duhet të bëjnë. Në qovë se ti nuk e shpirtin e revoltës, nuk je antikonformist, po qartë të thonë duhet të bëjnë. Për mua, je një njeri që vegjeton. Dhe çdo protestë ka të mirat e saj. Por, të arish qëllimin tënë, me këtë elitë globale, të arish diçka me këtë kryeministër që kemi ne, është shumë e vështirë, thjesht që të dalësh dhe të flasësh dhe të protestosh. Se çfarë kryeministri keni ju, zotin Trudeau? Çfarë kryeministri është ai? Besoj se juve e patë zotin Trudeau në protestat e kamionistëve. Unë isha shumë aktiv në ato protesta dhe zoti Trudeau që fliste, ky komunisti theku që fliste para se të vinte në qeveri, para se të bëshe prime minister, prime minister, fliste për të drejta e çdo njeriu, për të drejta e çdo individi, për të drejta e fjales. Ky po burgos, priptrin, pastor, për fjallën e liri që ata thonë. Në momentin që këti ju drodhën pak këmbët nga protesta tona, na futi policinë, na futi kuajt e policisë, na shkeli me kemë, na mbylli bankat, të mernin policët e Trudosë, të mernin telefonin, të mernin portofolin, të mernin të gjitha dokumentat e identifikimi, të mernin kartat e bankës, të mbylli kartat, të sekuestrojnë makinën dhe të dërgonin 30-20 km larg nga vendi dhe ti nuk kishe si të ktheshe në shtëpi dhe ti nuk komunikoje, ti nuk paguaje dot që i ranë shtëpisën atë kohë,
Dhe banka kishte të drejtë të të merrte shtëpinë. Ky liberali ton. Ky që thotë që unë pëlqej dhe admiroj politikën kineze, qeverinë kineze. Po normal. Po ta kesh në gen, ton, që e ka në gen, që është komunist, që nga babaj, si që akuzojnë, nuk e di, se është e vërtet, nuk është berë DNA-ja e këti që të dalë, është e vërtet apo jo, po thoni që ka lidi me, është i biri Fidel Castro. Po ta kesh në gen, normal. Gjeni një komunist, gjeni një Jeremi Mata, çka ai bën jo çka përflitet që është, sepse nuk i nxjerrim dot fundin kësaj gjëje, ndërsa gjërat që ai bën mund t'i diskutojmë si të drejta apo jo. Tani un kam një pyetje, pse Kanadaja, veçanërisht por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë një qasje të tillë, sidomos në këtyre politikave gjinore? Nuk e shohim në Europë, po prej vitesh, sikurse e thatë ju, në shkolla me më të miturit ushtrojnë politika të tilla për të cilët prindrit nuk janë dakord dhe prindërve nuk u është marrë një mendim. Pse pikërisht Kanadaja? Kjo është një politikë globale, për mendimin tim. Nuk është vetëm se është në Kanada, ndodhë edhe në Evropë, ndodhë në Gjermani, ndodhë në Francë, kjo është me zhvilluar, ndodhë edhe në Afrikë, ndodhë në New Zealand, ndodhë në Australi. Por, si shtë të thash në lidhje me Kanadanë, është një vend që është vendi emigrantëve, binë shumë emigrantë. Dhe njerëzit tu janë të shpërndarë, nuk janë të bashkuar shumë. Janë se cili përjetonë shikon punën e ti, dhe është shumë e vështiri që emigrantët nga vendet të ndryshme, nga shtetet të ndryshme që ti mbledhë. Me gjitha të pëmblidhe, dhe këto protestat të japin një fashprese që diçka mund të ndryshoj. Pikërisht Kanadaja, sepse besoj se si për në rastin e Covidit, u morën në shembuj ose u ben eksperimente në për shtetet të tjera, si në Itali për shembuj ose në Australi, edhe këtu ka filluar të më të që të bëhet një lloj eksperimenti ose që të shfrytëzohet Kanadaja si një vend në thonjza, tash se nuk është më si një vend social, si një vend i të drejtave të gjithëve, dhe duke pasur këtë emërim ose këtë mbulesë, do me tenë si një vend sociale, si një vend që është pro njerëzve, është një vend me kulturat të ndryshme, se cili ushtronë të drejtën e ti, fillojnë, duke pasur dhe një komunist si Trudoja, fillojnë dhe zbatojnë agendat e tyre. Dhe është një vend i përshtatshëm për këtë punë. Edhe në Amerikë ndodh, por në Amerikë ndryshon. Kush është dallimi midis Kanadas dhe Amerikës në këtë aspekt? Dallimi midis Amerikës dhe Kanadas është sepse shumë shtete në Amerikë qeverisen nga republikanë, nga një parti konservatore. Dhe shtetet e tjera që verisen nga leftistë, nga komunistë, nga administrata e Bidenit dhe nga liberali. Po të shikosh në Amerikë, statistika thoni që në të gjitha ato shtetet dhe qytete ku që verisen nga në power është partia liberale, partia demokratike të më tenë, ose komunistët, ose administrata e Bidenit, krimet janë rritur, rëmbimet janë rritur, policia është më pak efektive, ose shumë më pak efektive në këto shtete, pasiguria është më e madhe, dhe në vendet e tjera ku në fuqi janë demokratët, këto fenomene nuk ndodhin. Dallimi ndërmjet Amerikës dhe Kanadas është sepse, po ju marr një shembull. Para Covidit në Detroit, në shtetin e Michiganit, guvernoria e Michiganit do shtronte ligjin për të mbyllur bizneset, për të mbyllur rrugët, për të mbyllur Michiganin, për të mbyllur Detroitin, për do të thënë që të bllokoshe komplet jeta dhe çdo gjë që ishte brenda një e mbyllur.
populli i Michiganit, njerëzit e Michiganit, njerëzit e lirë nuk e deshin këtë gjë dhe aty lejohet që ti mund të dalësh me armë në rrugë. Jo ta përdorësh armën, por ti mund të mbash në supë dhe të dalësh dhe të ecësh në rrugë me armë. Dhe këta njerëz të lirë që kërkonin lirinë e tyre, i morën armët në supë dhe vajtën para guvernores atje në një protest paqësore, pa folur asnjë gjë. Vetëm se kishin armë në supë dhe ajo e kuptoi që këtë gjë, këtë hap, këtë liq nuk duhet ta bënte. Në Kanada, Trudeau ajo që s'lejon armët, po na mblet edhe çiftet e gjallë. Edhe pushkët e gjallë, ai dhe çunisën në fillim të pengon të plasësh, në fillim të ish, është bërë ligji që Facebooku, çfarë janë news-e në Facebook, në Kanada nuk duhet të shfaqen në Facebookun e Kanadas. Është content blokuar, ti nuk mund të shikosh një news media, për shembull, Nova Media që është në Amerikë, si e ka ajo. Cili është preteksti i këtij ndalimi? Ndalohet për çfarë? Flasim për diskriminime, flasim për, do të thënë që ndikon keq në komunitet, që ofendon njerëz të tjerë. Do të ndjeja cili ka qenë reagimi i Trudeau në këtë rast edhe i forcave të ndryshme politike. Reagimi Trudeau në këtë rast ishte i njëjtë me reagimin që pati pas Covid. E di si ka thënë kur ne na mbylli aeroportet, po pushonte njerëzit nga puna gjatë Covidit. Da detyroj që të shkonim në hotelet e Trudeau-sët e në të gjitha dhe e di si tha, unë tha, nuk është njëri nga puna. Mësusit të voshë nga puna, sepse bordi i shkollë, policia e tyre e beri që ata që nuk kanë bërë vaksinë, nuk duhet jenë në punë. Për ne që kemi jetuar në komunizm, neve e dim me orientim nga sipër dhe me propozim nga poshtë, që i bënte dhe emberi gjera. Që i bëjnë diktatorit gjera. Dhe ky na del që ky nuk kishte gisht në pushimin e njerëzve nga puna, sepse vinte me orientim nga poshtë dhe ky duhet të zbatonte masat që i vinin ata. Kjo është një doktrinë komuniste e njohur për ne të paktën. Kanadezët nuk e njohin. Shumë po zgjohen, shumë po kuptojnë, por ne e njohin. E njohin. E pyetja e fundit, mendon se do të arrihet diçka me këtë protest, si e mendon, me qënë se është duke zgjatur në kohë dhe ka përfshirë të gjitha qytetet kryesore të Kanadas, dhe sigurisht është shumë e ndjeshme, duke qënë se bëhet fjalë për të ardhmen e fëmijëve, për drejtimin që ato do të marrin? Unë nuk jam për protestat e gjata. Unë jam për proteste të pafundme deri në arritjen e qëllimit, po jo për protesta një në javë, një në dy javë, dil, mbaj fjalime edhe ik në shpi. Me këto protesta, Trudeau-ja, komunistët, kushdo që tjetë, nuk duan t'ja di në fare. Protesta duhet bërë si protesta e kamionistëve për Thavës. Dil aty në rrugë dhe mos u kthem në shtëpi. Ajo është protest. Pa dil mbaj fjalime, në kohën që ti mban fjalime, ajo i plet për ndërgjimin e lopëve në Afganistan, për shembull, dhe s'do t'ja di fare se çfarë po bëhet me protestën. Po kur ti krijon një mosbindje civile, që të dalësh në rrugë dhe të bllokosh rrugën, të bllokosh dhe ekonominë, sepse kjo ekonomi, kjo qeveri, ky government po na merr më qafë. Atëre, po nuk ka edhe mbështetje nga politika. Këta, kjo agjendë globaliste që po zhvillohet, këta kanë vendosur kryeministrat që duan dhe po përpiqen që të vendë kryetarët e opozitës që duan. Kanë blerë dhe opozitën. Opozita këtu e bën për vota, sepse s'doj që të dalë kundër atyre. E thamë edhe njërë, qarë duan të bëjnë në LGBT+, qarë janë, ata le të bëjnë në qëfar të duan. Nuk është problemi tonë. Problemi tonë është që mos putet në programe shkollore, që shkolla mos devijojë nga qëllimi i saj që ka për mësimin e fëmijëve. Dhe mbi të gjitha që prindërve tu merret ose të vihen në dieni për çdo lloj gjëje që ka të bëjë me fëmijët e tyre, për më tepër kur bëhet fjalë për ndryshime të tilla radikale. Ati të prindi është ai që do vendos për fëmijën. Nuk mund ta doj as Trudeau-ja, as njëri tjetër saqë dua unë fëmijën tim.
Falenderoj shumë zoti Arian për gjithë sqarimin që na dhat edhe për situatën që na sollët në syrin e botës për t'ia përcjellë publikut. Ishte shumë kënaqësi. Kënaqësia që e imja, falenderit edhe ju për festën, një ditë të mbarë. Do të talëm Kanadan për shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në këndin e Shteteve të Bashkuara, me Nikola Kevin, kemi shumë çështje për të folur. Apo jo, Nikola, përshëndetje edhe një herë që je në syrin e botës. Përshëndetje, kënaqësi si gjithmonë. Do ta fillojmë nga fushata elektorale të reja të fundit, nga çështjet ekonomike, nga përplasja në Kongres për çështjen e financimit të mëtejshëm të luftës në Ukrainë, do të flasim edhe Rupert Murdoch, edhe gjëra të tjera ndoshta. Do ta fillojmë nga më të fundit, nga fushata. E fillojmë nga fushata. Okej. Fushat, unë do bëjtë një të ndarje që bërë ajerën e kaluar personat që bëjnë fushat dhe personat që argjojnë kohë në rritet sociale, ku i pari është guvernatori DeSantis, i cili është, me sa duket, ka vendosur që të bëjë fushat ashtu si që duhet në këtë round, në këtë cikl zgjedhjesh, dhe nga ana tjetër është presidenti Trump, i cili ka zgjedhur që ta bëjë fushatën, po themi, nga Truth Social, nga rjeti social që a i përdorë. Në këtë kontekst, në qoftë se do të ishim në kushte normale, pa diskutim që vëmendja kryesore do ishte tek guvernatori DeSantis, te politikat e tij, dhe kandidatet e tjerë të cilët nuk janë aq aktiv, sidomos në shtetet e para, ato që quhen early states, sepse votohet të parat, që në janar, ata që nuk kanë qenë më shumë aktiv, nuk do merrnin dhe kaq shumë vëmendje. Aq më tepër ata që nuk kanë një prezencë lokale, për shembull në shtetin e parë, në Iowa, siç është rasti i presidentit Trump. Dhe duke qenë se përmendëm presidentin Trump, gjë që është e paevitueshme fatkeqësisht ose fatmirësisht, nuk është se ka pasur në këndvështrimin tim një dy javësh, sidomos javën e fundit, të mirë për të. Ka pasur madje shumë kundërshti nga shumë konservator, edhe nga alat të tij, ka pasur shumë kritika për disa deklarata të tij, të cilat ai është munduar t'i mbrojë me argumentin se ka dhënë disa intervista ndërkohë. Po pra, ka dhënë disa intervista kur ka bërë këto deklarata, ka bërë disa deklarata dhe në rrjetin e tij social, dhe kampi i tij është mbuluar ti mbroj këto deklarata me argumentin se në primare, ku zakonisht shkojnë djathtë pas kandidatët, ashtu si shkojnë më pas në kampin tjetër, në primare nuk ka kundërshtar presidenti Trump, ndaj po synojnë zgjedhjet e përgjithshme. Dhe po bëjnë fushatën për zgjedhjet e përgjithshme, ndaj ka lindur kjo nevoja për të shkuar më pas. Dhe në këtë kuadër janë këto deklaratat tepër të majta, duhet thënë, për një kandidat të djathtë, ku ai ka sulmuar shumë guvernator, shumë shtete të djathta, të cilat kanë vendosur limite ndaj abortit pas javës së 6, në disa raste në mosgaboj dhe pas javës së 8, duke i quajtur këto si shumë ekstreme dhe duke majtur një pozitë si shumë demokrat, si shumë të majt në Shtetet e Bashkuara. Rasti tjetër që shkaktoi shumë polemika brenda kampit të djathtë ishin deklaratat në intervistë me gazetaren Megyn Kelly, kur ajo e pyeti a është e mundur për një burr të kalojë ose të bëjë këtë tranzicionin në një grua, dhe ana sjelltas, dhe për habi presidenti Trump u vë shumë në siklet, nuk dinte si të përgjigjej dhe nuk dha një përgjigje si që dha rivali i tij brenda të djathtës DeSantis, që ishte një përgjigje e prerë, jo, sepse biologjia, ligjet e biologjisë janë ato, rregullat e natyrës janë ato, një burr është një burr, një grua është një grua, dhe nuk duhet të ketë vend normalisht për polemik. Ndërkohë presidenti Trump e gjeti shumë të vështirë që të përgjigjej kësaj pyetje. Do të thash duke joshur elektoratin e majt në mënyrën e vet. Po, me shumë mundësi, sepse ky ishte dhe arsyetimi që dha kampi i tij. Po, unë nuk mendoj se, po themi, votuesit e majtë ose votuesit e të majtës ekstreme që kanë këto pozicione, do votojnë për presidentin Trump bazuar të kjo, ose të këto deklarata të tij, ose të kjo joshje që ai mund t'i bëjë këtyre votuesve. Ndoshta është e kundërta që ai largon dhe votuesit e moderuar, se ata të djathtë po e po me këto deklarata. Në fakt fatkeqësisht janë deklarata që media tradicionale konservatore nuk i ka dhënë shumë jehon. Si do t'i jepni normalisht çdo kujt që do t'i bënte këto deklarata duke e kritikuar. Dhe kritikat nga shumë prej aleatëve të tij konservator kanë ardhur me vones,
disa dit pasi ai kishte bërë këto deklarata dhe kjo është kjo përpjekja e shumë mediave konservatore, shumë individëve me influencë konservatore për të mbrojtur presidentin Trump. Ndërkohë, në qoftë se do ta kishte thënë dikush tjetër një deklaratë të tillë nga ana e djathtë, po themi do ishte sulmuar nga ta komentator, analist të djathtë në një mënyrë të konsiderueshme. Ndërkohë, presidenti Trump e ka këtë mbrojtjen ende. Por jam i sigur që në qoftë se ose ata votues të djathtë që e kanë dëgjuar nuk u ka pëlqyer dhe ndoshta po fillojnë të distancohen prej tij. Ndërkohë do ta lëm Trumpin për shkuar te DeSantis, ai është aktualisht guvernatori i Floridës, bën punë konkrete dhe këtë javë ka arritur dhe një fitore legale me një kundërshtar jashtëzakonisht të fortë, është Walt Disney. Për çfarë bëhet? Po, gjithçka ka filluar kur DeSantis në bashkëpunim me legjislaturën e Floridës, kaluan ligjin që ndalonte mësuesve që të bënin ose që të trajtonin tema seksualiteti për fëmijët nga kopshti deri në klasë të 8. Pak kam përshtypjen për të qenë korrekt. Pra në një moshë ende të erët që është logjike, është shumë common sense që temat të tilla nuk ka pse të trajtojnë me fëmijët e kopshtit kur akoma nuk dinë se çfarë është seksualiteti dhe temat të lidhura me këtë, aq më pak ndryshimet e gjinive e tjerë me radhë. Gjë që ishte bërë një problem për shumë prindër në Florida apo dhe gjithë në Shtetet e Bashkuara. Temat të tilla që trajtoheshin shpeshherë pa miratimin e prindërve. Dhe ky ishte ligji që u kalua. Ky ligj nga mediat e majta ju vë një emër që nuk i takonte dhe nuk përputhej fare me brëndësinë e ligjit që ishte Don't Say Gay. Pra mos thoj fjalën gay sepse u munduan të trajtoni në këtë mënyrë sikur presidenti, sikur guvernatori DeSantis ishte pikërisht kundër komunitetit gay, gjë që nuk ishte as pak e vërtet dhe as nuk përmëndej brënda ligjit. Këto rrymat të majta, këto organizatat të majta u munduan të ushtronin presion të kompani të ndryshme, të cilat nga ana e tyre të gjendura në këtë presion, filluan të i bënin presion dhe guvernatorit dhe legislaturës së Floridës. Një nga këto kompani ishte Disney, e cila në fillim u përpoqë të mbante një qëndrim neutral për hirtë të së vërtetës, më pas e ndjerë një presion të jashtëzakonshëm, filloi dhe ajo të sulmonte guvernatorin DeSantis, derisa i hapi një luftë publike, gjë që ishte shumë e rrallë për një kompani private që të bënte një gjë të tillë, aq më tepër për një çështje që nuk e prekte atë në mënyrë të drejtë për drejtë. Më pas ndodhi që u zbuluan dhe ose rrodhën disa video nga mbledhja e drejtuesës aso kohë ekzekutive të Disney me bordin e drejtuesve, ku ajo thoshte që ne do të shtym këtë agent për para për të kryuar filma të animuar për fëmi që ishë bëjnë ose që përmëndin këto agenda të majtës. Gjë që naturisht pati një reagim edhe nga prindrit, nga shoqata të ndryshme dhe nga vetë ekzekutivi i shtetit të Floridës, të cilët naturisht ishin kundër dhe shprehen mendimin që një kompani private nuk ka pse të imponoj këndvështrimin e drejtuesve të saj në treg. Kompania private është aty për të dhënë një produkt të caktuar në treg, sipas kërkesës që ka për të. Dhe Disney, duke mbajtur këto qëndrime të majtës ekstreme, duke rënë pre, po themi, e presionit që vinte nga këto rryma progresiste, Disney doli aktori më i humbur këtu, sepse ka pasur një rënje në bursë të jashtëzakonshme, ka pasur një dëm të madh financiar dhe nga ana tjetër, guvernatori DeSantis tha, Disney ka një status special në shtetin e Floridës që është dhënë dekada më përpara. Disney kishte një distrikt të vetin, dhe cilin e qeveriste. Ishte autonom në qeverisjen e atij distrikti. Nuk paguante taksa, ose paguante shumë pak taksa, madje mund të ndërtonte dhe një armë nukleare brenda këtij territori të këtij distrikti. Dhe DeSantis ndoi që këtë logjik, thamë, në qoftë se Disney do dali kundër popullsisë së Floridës ose shumicës, duke rënë pre e këtyre presioneve që vijnë nga e majta ekstreme, atëherë nuk ka pse të ketë këto privilegje të dhëna nga shteti i Floridës, por duhet të trajtohet njësoj si kompanitë e tjera. Disney natyrisht e hodhi në gjyq guvernatorin, legjislaturën që kaluan këtë ligj,
dhe u tërhoq para pakosh, ndërkohë që të gjithë i bën impresion guvernatorit DeSantis që të tërhiqej, sepse ishte një luftë e humbur me një gigant si Disney, madje edhe shumë prej kandidatëve në primaret republikane mbajtën anën e Disney. Mbajtën anën e një kompanie që nën presionin e të majtës progresiste po ushtronte ose po luftonte për këto agendat, po themi, trans ose gender, që ti imponoheshin fëmijëve në një moshë fare të herët. Pra po bëhet fjalë për një moshë shumë të herët. Dhe këtë qëndrim mbajti presidenti DeSantis, Nikki Haley, duke dalë në krahët të Disney dhe kundër guvernatorit DeSantis. U pa tani që jo vetëm u tërhoq Disney nga të gjitha këto padit që i kishte bërë guvernatorit, por kanë lajmëruar dy fishim të investimeve në Florida dhe së fundmi drejtuesi i ri ekzekutivi Disney në një letër aksionerëve të kompanisë u ka thënë që neve do t'i ulim tonet në të luftën kulturore, këtë culture war që ishte duke u bërë. Duket se aty ku DeSantis është tepër i qartë dhe nuk bën kompromise, Trumpi ka lëkundje dyzimet e veta dhe nuk e di si do t'i përkthehet kjo të dyve në fakt në fushatën zgjedhore, meqense po të lutem. Jo, vetëm dy gjëra shumë të shkurtra që ndoshta ja vlen t'i theksojmë edhe për në Shqipëri, po edhe për të djathtën kudo, është që nëse e djatha i qëndron parimeve të saj dhe nuk tundohet nga presionet të majtës ose nga tezat të majtës, por i qëndron besnike ideve të saj, parimeve të saj, e djatha arrin të fitojë dhe ky ishte edhe mësimi nga rasti i Floridës dhe përballjes me Disney. Nga ana tjetër, duhet të rikujtojmë, mendoj unë, që ashtu si që thoshte Milton Friedman disa dekada më përpara, roli i një kompanie private është, qoftë listuar në bursë ose jo, është që të ofrojë atë produkt që kërkon tregu. Pra është marrëdhënia me klientët, me tregun, dhe nuk ka asnjë arsye sepse një kompani private duhet të mbaj anë politike në këtë mënyrë që jo vetëm është një mungesë respekti ndaj klientëve që ka dhe ndaj tregut, po nuk i shërben as kompanive vetë. Roli një kompanie është të shërbej aksionerve të vetë dhe pa tjetër gjithë stakeholderve në treg, por në rath të par aksionerve, të cilët janë pronarët e vërtetë një kompanie, dhe të ofroj këtë produkt në treg që kërkohet nga tregu. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse sot që flasim është një luftë shumë e madhe, sidomos në Shtetet e Bashkuara, por ka ardhur dhe në Europë, është një luftë shumë e madhe që po bëhet që të largohemi nga kjo shareholder theory, pra kjo teoria aksionerve, që ata janë pronarët e kompanisë, dhe të shkojmë drejt disa mekanizmave që janë jashtë tregut, jashtë mekanizmave të tregut, por të imponuara në mënyrë që të çojnë përpara agendat të caktuara politike, dhe kjo është sigurisht një shtrëmbërim i kapitalizmit dhe i tregut të lirë. Po flisnim për kandidatët prezidencial, Trumpi për momentin është paksa rehat dhe i qetë në çështjet juridike dhe problemet me drejtësinë, ndërkohë që nuk e ka pasur këtë luks kandidati prezidencial dhe prezidenti aktual i Shtetit Bashkuar të Amerikës bashkë me djalin e tij. Ka pasur një sondazh të YouGov këtë javë, sipas të cilit 51% e amerikanëve mendojnë që babë e birë janë fajtor. Çfarë ka ndodhur këtë dy javë? Po, është dhe normali që të mendoj një gjithë të tilë, sepse më në fund ka pak transparentës për këtë qështje, për lidhjet e të birit me shtetet të ndryshme, me Ukrajinën, me Kinën, me Rusinë, dhe kjo akuza që i bëhet, që është një akuzë serioze që i bëhet Hunter Bidenit, që ka përdorur funksionet e tatit për të pasuruar vetë, pra për të marrë akses në shtëpinë e bardhë. Ka pasur një hetim nga dhomë e përfaqësuesve që kontrollohet nga republikanët, ka hetime nga FBI-a që po bëhen për këtë çështje, është një prokuror special që po merret me këtë temë. Dhe ndaj duket sikur po shkohet me shumë vështirësi dhe shumë ngadalë drejt një transparence për këtë çështje. Ndaj është krejt normale që një shumicë e publikut të Amerikanë të mendojnë në këtë mënyrë.
Do flasim tani pak edhe për atë çfarë po ndodh në Kongresin Amerikan, ka një përplasje në lidhje me vazhdimin e financimit të luftës në Ukrainë. Zelensky nga New Yorku shkoi në shtëpinë e Bardh, takoi presidentin dhe sigurisht kërkon ose sigurisht do t'i jepet edhe 20 miliardë i radhës pas 50 miliardëve që i është dhënë kohë më parë. Ndërkohë që un pak më parë emision fola për Poloninë edhe për vendimin e saj për të mos vazhduar mbështetjen ushtarake ndaj Ukrainës, edhe për çështje të brendshme, por kemi edhe një lloj situate të ekonomik fatig, domethënë të disa shteteve të ndryshme të cilët duke se nuk po përballojnë dot barrën financiare. Në këtë kuadër, a mendon që do të ketë një përplasje dhe do të ketë një lloj kundërshtie në Kongresin Amerikan në lidhje me vazhdimin e financimit të luftës në Ukrainë, duke qenë ndërkohë që ka dhe probleme vetë Amerika, kemi datën 30 shtator, një datë shumë të rëndësishme dhe gjithmonë domethënë përballemi me situata të tilla financiare. Po, kjo tema e financimit Ukrainës, të paktën në Shtetet e Bashkuara, është pjesë e një teme edhe më të madhe akoma. Se cili është roli i Shtetet e Bashkuara në një kontekst të geopolitik, në një botë që gjithmonë më shumë bëhet multipolare, ku nuk është vetëm Amerika forca më e madhe, por ka zona të ndryshme fuqie, ka zona influence që po riorganizohen. Është Kina pa diskutim që kërkon këtë dominancën globale dhe ta kthej siç ishte shekulli i kaluar, shekulli amerikan, ta kthej këtë shekull që jemi në një shekull kinez. Natyrisht ka forca të ndryshme që janë më rajonale, ndryshe nga dy forcat globale, dhe në Shtetet e Bashkuara prej kohësh zhvillohet ky debat. Intervencionimi, pra ndërhyrja në shtetet e tjera apo një politik më izolacioniste. Unë personalisht mendoj që në mes të këtyre dy ekstremeve, këtyre dy qëndrimeve të kundërta me njëra tjetrën, mund të gjehet një rrugë mesme. Sepse një botë pa Shtetet e Bashkuara të përfshira është një botë më pak e sigurt dhe më pak stabil. Siç është provuar dhe në të kaluar, nuk është një debat që bëhet për herë të parë këy në Shtetet e Bashkuara. Pas luftës së parë botërore kishte një shtete, një SBA më izolacioniste. Dhe kjo ndikoi dhe në një farë mënyre dhe në bërjen e në zhvillimin ose në nisjen e luftës së dytë botërore. Sa herë Shtetet e Bashkuara që janë një superfuqi tërhiqen, ky vakum patjetër që duhet të zihet, që do zihet nga faktorë të tjerë. Çështja është, ne na intereson një botë me Shtetet e Bashkuara në krye apo një botë me Kinën në krye. Dhe këtë gjë duhet të kuptojnë dhe në Kongresin Amerikan dhe në Shtetet e Bashkuara në përgjithësi, që është shumë kollaj të thuash do merremi me problemet e brendshme dhe do ta lëm sepse nuk na intereson një konflikt në një vend që është i largët. Po, një Amerikë e tërhequr dëmton jo vetëm vendet e tjera, vende si Shqipëria, rajone si Ballkani apo vendet e tjera, po dëmton dhe interesat e Shteteve të Bashkuara. Dhe kjo duhet kuptuar dhe nga populli amerikan në përgjithësi, që është i lodhur dhe me këto ndërhyrje të her pas herësh me jashtë, me luftra që duken si pafund, dhe nga ana tjetër kjo gjë është shumë e vërtet që këto ekseset e ndërhyrjeve ose të politikës amerikane në dekadat e fundit patjetër që kanë lodhur shumicën e amerikanëve, sepse ngjajnë si luftra pafund, shpenzime pafund. Dhe ndaj duhet gjetur një strategji që unë mendoj Shtetet e Bashkuara e kanë pas më përpara, por nuk e kanë më, ose e kanë pak të turbullt, një strategji shumë vjeçare, ndoshta edhe disa për disa dekada në vijim, për të gjetur një rrugë të mesme që dhe Shtetet e Bashkuara nuk i largon nga influenca dhe nga dikimi që kanë në skakjerën ndërkombëtare dhe në rendin botëror që ndoshta po ndërtohet, nga ana tjetër dhe ka llogaridhënie, ka dhe transparencë. Dhe në këtë aspekt, ajo që kërkojnë republikanët në dhomën e përfaqësuesve nuk është një braktisje totale e Ukrainës, ose një braktisje totale të paktën flas nga shumica e republikanëve në dhomën e përfaqësuesve, se natyrisht ka dhe një grup izolacionist që është i vogël. Por kërkojnë më shumë transparencë për këto fonde që shkojnë atje, dhe që mua më duket një kërkesë shumë e logjikshme, shumë common sense, dhe kërkojnë më shumë transparencë pra dhe llogaridhënie. Dhe në këtë aspekt është gjë që qëndron. Nga ana tjetër, nuk mund të vazhdojë
pafundësisht situata në Ukrainë dhe natyrisht që duhet kërkuar një rrugëzgjidhje dhe kjo strategjia që po thosha për këtë po themi rendin e ri global që po formësohet. Do doja edhe një mendim të fundit, meqense jemi në një media, ju jeni pjesë e medias për largimin e Rupert Murdochut pas 70 vitesh nga perandoria mediatike që ai themeloi. Cila është sipas te fjalia jot përmbledhte epokën e Murdochut dhe çfarë pritet të ndodhë me këtë kompani, duke qenë se ti ke publikuar në Fox News disa herë? Rupert Murdoch është një figurë që, si çdo njeri i madh, është një figurë që ndan njerëzit. Ka nga ata njerëz që urejnë Rupert Murdochun, e quajnë si njeriu më të keq në fushën e medias dhe më gjerë, ka edhe nga ata që mendojnë se ai ka një legacy, do ketë një trashëgimi goxha të mirë. Si për çdo gjë e vërteta ndoshta gjendet diku në mes, në asnjërin nga ekstremet. Rupert Murdoch është padyshim një nga sipërmarrësit më të suksesshëm dhe më largpamës që kanë pas Shtetet e Bashkuara dhe jo vetëm, sepse ai vetë është australian. Ka nisur karrierën duke trashëguar një gazetë të vogël në Australi nga jati dhe ka shndruar në një perandori qindra miliarda dollarë me një impakt të konsiderueshëm, jo vetëm në media, po dhe në politikë. Ai shpeshherë është quajtur dhe një kingmaker, sidomos në anën e republikanëve, me kandidatin shpeshherë brenda primareve që ata bëjnë që kanë mbështetur. Është pronari i Fox News-it, pra i Fox Corporation që ka Fox News, Fox Business, është pronari i News Corp-it që ka Wall Street Journal-in, një nga mediat më të respektuara dhe më të lexuara në botën e ekonomisë, të biznesit, të sipërmarrjes, ka Market Watch, Barron's, janë revista gjithashtu ekonomike te për të ndjekura dhe të respektuara me një impakt të konsiderueshëm në botën financiare. Është pronar i disa gazetave dhe medjave në Mbretërinë e Bashkuar, në Australi. Pra është një figurë që ka një impakt që ka për të zgjatur për shumë dekada, si në media, si në fushën e politikës, të sportit gjithashtu, të filmografisë, sepse ka qenë pronari Foxit, 20th Century Fox, dhe i para pakosh që ja shiti Disney. Pra, është një sipërmarrës tepër i suksesshëm. Nga ana tjetër, unë mendoj që i ka dhënë të djathtës një boost dhe një ndim të konsiderueshme për gjatë dekadave, në një periudhë në vitet 80, me ligjet që kaloi administrata e Reaganit dhe kongresi asaj kohë, u hoq dorë nga kjo çështja e balancimit që ekzistonte deri në atë kohë. Pra një media duhet të ishte e balancuar duke dhënë po themi X minuta për të majtën, X minuta për të djathtën. Ndryshimi i ligjit në atë kohë bëri që disa media kaluan majtas dhe i shërbenin publikut që ishte majtas, dhe krijimi i Fox News-it më pas dhe më përpara me ikonën e konservatorizmit në media që ishte Rush Limbaugh i dha hapësirë të djathës. Sepse dihet gjithmonë kjo në puna në media që pavarësisht se themi balancim, gjithmonë ky balancim ja anon majtas, çuditërisht. Dhe me krijimin e Fox News-it ju dha një platform shumë zërave të djathës, dhe ju dha një platformë dhe kësa alternative të djathtë që ndoshta deri në atë moment kishte vështirësi për të shfaqur. Ndaj, kontributi i tij për këtë gjë është i padiskutueshëm, mendoj unë. Fox News vazhdon të mbetet një pikë reference për të djathtën, po dhe për shumë të moderuar, dhe për disa të majtë, të cilët shpesher duan të shikojnë edhe një zë ndryshe, disa mendime ndryshe, dhe duhet të thënë, me që kam parë unë, ndryshe nga CNN-i që është një media e majtë dhe shpesher anon dhe nga e majta radikale, ndryshe nga MSNBC-a që është edhe më radikale nga e majta se sa CNN-i, dhe në të dyja këto është shumë vështirë të gjesh zëra të djathtë ose zëra republikan. Në Fox News, shumë emisione jo vetëm kanë të ftuar të majtë, po kanë edhe drejtues programesh të cilët anojnë nga e majta. Pra, ky ekstremizmi që shpesher i vishet Fox News-it
unë mendoj se nuk është as pak i vërtet, dhe me çfarë kam parë unë me këtë, me këtë interaktivitet që kam pasur, sidomos dy vitet e fundit me shumë veta nga Foxi, edhe për shkak të artikujve që kam publikuar, profesionalizmi është i padiskutuar. Dhe me siguri edhe... Kjo ka qenë eksperienca ime. Me siguri edhe në vijim... Dhe për më tepër... Po? Është Fox News gelet televizioni më i ndjekur në Shtetet e Bashkuara sot. Kështu që kjo është merit padiskutim dhe Rupert Murdoch. Dhe pasardhësi si ti, Lachlan, mendohet se do ndjek i biri. A i ja ka dhenë pas shumë vitesh dilema se kuj do ja jepte. Ishte një farë telenovele më vete kjo e trashëgimisë, nëse do ja jepte Lachlanit, nëse do ja jepte Jamesit, i cili është pak më i majtë se sa i ati dhe i vllai. Në fund, Jamesi ka disa vite që është larguar, më përpara ishte larguar Lachlani, sepse nuk e gjente veten, kishte përplasje me Roger Ailes, drejtuesin asaj kohe të Foxit. Me sa duket, besimin e mori Lachlani, i cili mbahet si një pasus i vijës ideologjike të paktën të atit. Sigurisht ai do të japi stilin e vet të drejtimit, do ketë specifikat e veta, po ka thënë deri tani që do jetë në këtë vijë ideologjike. Dhe sigurisht edhe Amerikës dhe botës nuk i duhet një media tjetër e majtë. Po, dhe sigurisht do të vazhdosh të publikosh ekspertizat e analizat e tua interesante edhe në vijim. Unë të falenderoj shumë, se gjithmonë ishte knajtësi që të pata në Syrin e Botës. Ky është Syri i Botës për këtë javë, të nderuar miq, ju uroj fundjavë të këndshme, miru pafshim.